Në mundsh ta ruajsh arsyen kur të tjerët nuk gjykojnë, po fajin ty ta hedhin për këtë. Në mundsh vetes t'i besosh kur të gjithë tek ti dyshojnë, por ama dhe dyshimin të mos e bësh në asgjë. Në mund të presësh e të mos ndjesh mërzitje, apo në të gënjefshin, ti vetë mos gënjesh, edhe në të urrefshin, të mos ushqesh urrejtje, edhe prap të mos mash randë, as mend të mos shesh. Në mund të ëndërrosh, po jo të kesh zot ëndërrimin. Në mund të mendosh, po jo si pikësynim, e n'i trajtofsh dot suksesin apo dështimin, këta dy mashtruesa, pa asnjë dallim. E në durofsh dot që thëniet tuaja të drejta, t'i shndërrojnë të poshtërit në kurth për kokat bosh. Të shofsh të thyra gjërat më të shtrenjta dhe prap me vegla të vjetra t'i ndërtosh. Në mundsh t'i grumbullosh të gjitha fitimet. T'i rrezikosh për një të vetëm qëllim. Të humbësh, s'ka gjë. Prap t'ia nisësh nga fillimet. Dhe humbjen ta trajtosh vetëm si mësim. E n'i detyrofsh dot muskuj, nerv edhe zemër. Të të shërbejnë edhe kur u ka ardhë fundi. Dhe kështu ti të qëndrosh edhe kur ty s'ka mbetur tjetër përveç vullnetit që u thotë qëndroni. Në mundsh të flasësh me të liqtë, po pa mbrapshtuar. Me mbretër të ecësh pa krenari. Nëse hasmit dhe as miqtë s'munden me të dërrmuar. E nëse njerëzit të gjithë e çmon, por pa tepri, e po e mbushe dot minutin, që s'ta fal kush me plot 60 sekonda punë, prodhim, e ytja bota me çka mbrend, dhe burrë do t'jesh atëherë, ti o biri im.